jeni më ushtë të të vlerën që kanë kryuar dy popuj, vazhdoni të bëni këtë, realiteti shqiptarën grek është a i që është, Absolutisht se kam parë, unë 700 grekve janë shqiptarë, si do të amohojë? Absolutisht jo, 30% janë të amën 123 nga Azia. Elena, e di se ndoshta kur do tjetë kjo e vërtet? Ja, shumë shpejt, dhe ja botoj e mërë për e mërë, më farë më sërzitën. E di kur kjo do tjetë, dakor. Kjo është e vërtet historike, këte nuk e mojnë asë njëri, këtë se mojnë asë vetat e ngreqi. Këtë gjë, e di në tërë. Shiko, e di ndoshta zoti Thoma, kur do tjetë kjo e vërtet që thoni ju, ditën kur nuk do të ketë debate kaq të forta që ndonjëherë kthehet personale në studio. Jo, e di se si është problemi, sepse Greqia nuk një etni, një vetëm fe, dhe ajo një vetëm minoritete fetare. Dhe ajo shqiptarët automatikisht i përfshin të etnia veto, s'ka problem të bën ortodoks, brënda ditë të bën grek ajo. Ky është problemi me, sepse ata duke mos qenë etni gjakur, si që jemi ne dhe gjuhe, e kanë shumë, kanë një koncept për etnin të ndryshëm, dhe kjo na ka dëmtuar marrëdhënjet tona me ata. Kjo është bërë në media shqiptare për minoritetin grek. Më thuaj në një emision që më kanë ftuar mua të flasë vetëm për gjendjen e minoritetit grek në Shqipëri. Më thuaj një emision ti. Sot do t'ju ftojmë në live, sot do t'ju ftojmë. Episodet shqiptarë greke që ftojmë neve për të marrë pozicionin si grek, në një kohë që unë në kryesisht jam në shtetë shqiptarë dhe pasaj jam me origjinë greke, paftohemi gjithmonë si mbushë një paneli që thonë që ju tani jeni me Zoti Thoma, ju jeni zëri i një pjesë të madhe. Nuk mundemi dot që ta pranojmë këtë gjë, sepse ju po juftojmë si pjesë atij komuniteti. Po juftojmë si pjesë atij komuniteti. Ne këtë gjë po themi, kur ka debate të tilla në Greqi, aftohet dhe përfaqësues nga minoriteti, nga shqiptarët. Po jo pra Zoti Thomas, se sua pranojmë këtë. Ta gjejmë Gurin, sepse e nisi edhe leta përfundoj me mendimin e tij. Po. Le të marrim një aspekt shumë domethënës. Aktualisht të flasim në çdo media në Greqi, ndodhen me dhjetra gazetarë të brezit ditë me origjinë shqiptare. Ti kanë marrë shqiptarë greke. Okej. Madje edhe profesorë. Po, kishte edhe nacionalistë do të shohim atë. Ja ta dëgjojmë zotin Guri, ju lutem. Po, Guri, po. Edhe një herë. Ndodhen me dhjetra gazetarë.